koha për një tjetër episod të Ketri ton të dashur dhe të kujdesshëm. Kujdes, Ketri Frikësuar e sugjeron që të gjithë të lini një takim me dentistin përpara se të shikoni këtë video. Si të kemi pëlqeshjen më perfekte. Lani dhëmbët 39 herë në ditë. Pastrojni një herë e mirë. Dhe nuhasni erën e gojës. Tani mund t'i tregosh botës buzëqeshjen tënde vezulluese. Na ndihni në serinë e ardhshme të Ketrit të Frikësuar.